Përshëndet e shikues ndëruar, jemi sërish së bashku me emisionin 2-1 për të përmbyllur kështu edhe një javë që ishte goxha interesante dhe me zhvillime mjaft dramatike në sportin e Kosovës në përgjithësi, por sidomos në futboll. Pasi u zhvilluan takimet e xhiros së 24 në të cilat në mënyrë paksa të çuditshme urritën fitore të 5 skuadrave mysafire dhe vetëm një barazim patëm, duke shënuar siçoj një javë në cilën skuadrat vendase nuk kanë realizuar qoftë edhe një gol të vetëm. Për te i kësaj, u arritën disa rezultate kryesisht të pritura, duke veçuar kështu fitoren liderit aktual të tabeles Dritës në Mitrovic në përballjen ndaj Trepçes 89, pastaj fitoren edhe të përcjellësve të Dritës Prishtinës e Gjilanit, që po ashtu fituan në udhtim në Vushtre, respektivisht në Ferizaj, kurse Ballkani përmbylli edhe një pallafaqim papësuar, por edhe pashënuar duke marrë barazimin e dytë me radhë. Luftë mjaft interesante është edhe në pozitat që dërgojnë në ligën e parë edicionin e arshëm, në fakt për të ikur nga këto pozita, ku disa skuadra tashmë janë të përfshirë në këtë duel, nga cila duhet veçuar fitoren shumë të rëndësishme të Drenicës të arritur në Podujev, që dhe pikën e marrë nga Flamurtari ndaj Ballkanit, kurse Trepça 89 thamë se u mposht në teren të vetë nga Drita. Përveç futbollit aktiv në këtë fundjavë ishin edhe hendbollistët që nisën play-offin, qoftë në ndërmeshkuj, qoftë ndër femra, kurse ngjarjet sportive pas pandemisë tashmë po shtohen gjithandaj edhe nëpër Europë, duke veçuar kështu para së gjithash futbollin që u rikthye në Itali me ndeshjet gjysmëfinale të kupës dhe rifillimin e ligës së Spanjës, kurse Bundesliga vazhdoi me ritmin e vet në të cilën skuadra Mirjet Rashicës arriti fitore bindëse, ndonse futbollisti nga Vushtria nuk arriti të realizojë nga penaltia. E në anën tjetër, futbollisti tjetër i Kosovës që luan në Bundesliga, Valion Berisha, u mposht me skuadrën e tij në duelin me Borussia Dortmundin me një gol të shënuar në minutën e 95. Do të jemi së bashku për rreth 90 minuta në vijim për diskutuar temat më të nxehta të futbollit të Kosovës, ashtu siç ndodh zakonisht në emisionin 2-1. Një shkputje e shkurtër publicitare për të kthyer me temën kryesore që është Superliga e Kosovës në futboll. Jemi kthyer sërish në studio, tashmë do të shohim rezultatet e xhiros së 24 dhe renditjen e skuadrave në tabelë, për të vazhduar më pas diskutimin me tëftuarit tanë të sëntëm. Në xhiron e 24 të arritën këto rezultate: Flamurtari Ballkani 0-0, Dukagjini Feronikeli 0-2, Lapi Drenica 0-2, Vushtria Prishtina 0-2, Feriza i Gjiljani 0-3 dhe Trepça 89 Drita 0-2, pra 4 ndeshje të përmbyllura me rezultat identik 0-2. Vetëm Gjiljani e prishi këtë mesatarën duke shënuar një gol më shumë. Drita vazhdon të jetë lidere me 49 pik pas 24 ndeshjeve. Dyta tashmë është Prishtina që ka tejkaluar Ballkanin me 47 pik pas 24 ndeshjeve. Ballkani pra mbetet i tretë tashmë me 46 pik, gjithsesi distanca është shumë e shkurtër. Pas Ballkanit vjen Gjiljani që ka 45. I pesti është Feronikeli që ka 40 pik. I 6 është Llapi me 37 pik, në vendin e 7 është Drenica që ka 34 pik, i 8 është Flamurtari me 29, 9 është Trepça 89 me 27 pik, në vendin e 10 është Ferizaj me 25, i 11 është Vushtria me 16 dhe i 12 është Dukagjini me 10 pik, pra 4 skuadrat e fundit në rënditje, vitin e arshëm do të luajnë në ligën e parë. Me ne edhe sonë të është analisti uni për hershëm Besnik Kollari. Përshëndetje Besnik, mirë se erdhe. Përshëndetje para, mirë se u qej. Me ne sonte në 2 trenerët e 4 skuadrave që ndjekin titullin e kampionit, Armend Dallku, kryetreneri i Prishtinës. Përshëndetje zoti Dallku, mirë se erdhët. Si dhe Gentian Mezani, kryetreneri i Gjilanit. Përshëndetje zoti Mezani, mirë se erdhët. Me ne në analizën e referimit edhe sonte është Ismail Kasumi. Përshëndetje zoti Kasumi. Përshëndetje para. Besnik, po fillojmë me ju, një xhiro ku skuadrat mysafire dominuan egër, morën 5 fitore nga 6 ndeshje, ndeshja tjetër përfundoi me rezultat barabartë. Çfarë realisht duhet veçuar nga xhiroja 24 të Superligës së Kosovës? Po, në kuadër xhiros 24 të Superligës së Kosovës Bajram, fillimisht me 6 skuadrat të cilat renditen lart në tabelë, zhvilluan ndeshje kundër 6 skuadrave të cilat renditen poshtë në tabelë, por ajo që kam karrë në sy dhe që është mjaft interesante dhe diçka jo e zakonshme, ndoshta mu nuk më ka ndodhë dhe i tash që të sho që në një gjiro skuadrat vend asë më shënë në pare, asë një gol. Mirë po, këtë gjiro do të të mbrenda asoj se që ka ndodhë në fush në gjiro në 24 dhe rezultatet të cilat janë arrit, vetëm so për vërteton ato që kemi thonë më herët që me të vërtet do tjetë një kampionat edhe një gorë shumë e fort, ku do tjetë një luftë e pa kompromis për pozicionin 1-2, ndoshta edhe 3 sepse më varet nga fituesi i kupës që të ketë fatin e skuadra 3 të marrë pjesë në garat eliminuese të UEFA-s. Ndërsa gjithashtu mendoj që edhe këto skuadra që gjinden poshtë në tabelë, sidomos prej pozicionit 7 ku është Drenica deri në pozicionin e 10 ku është Ferizaji,
duke i futur 389 dhe flamurtarin, do të jetë një luftë e pa kompromis. Mirë po, mendoj që, shto si finalizim, të them që ajo përcaktuese ose rol shumë të rëndësishëm në këto ndeshje do të jenë ndeshje direkt mes skuadrave. Sidomos këto katër skuadrat që janë të renditura lart, mirë po, duke mos i harruar edhe Feronikelen e Llapin, që janë dy skuadrat të cilat mund të aportin çdo njërën pe skuadra, sepse kanë lojtar kvalitativ dhe kanë një skuadrat mira. Gjithashtu, edhe këto skuadrat, mendoj që këto katër skuadrat mund të jetë përcaktuese duelet direkte për mbijetesën e tyre në Superligë. Armen, të para se të flasim me tek zveçan për Gjirën 24, një loj analize e përgjithshme në tri ndeshjet pas pandemisë, se mund të themi ashtu, sepse tashmë sezoni u nda në tri pjesë. Këto tri ndeshje keni shënuar 13 gola dhe keni psuar vetëm një. Që Prishtina pëson pak, ajo dije për i gola disa vitësh, por të shënon kaq shumë, nuk mbaj mend. Të pak të në këto dhe të 15 vitët e fundit, 13 ndeshje për 3 gola dhe një përshtypje e përgjithshme që loja Prishtinës ka ndryshuar goxha shumë prej që ke marrë drejtimin e ekipit. Çfarë realisht ke ndryshuar sepse kontingjenti lojtarëve është i njëjti? Po, e pora punë se unë kam njohur shumë mirë lojtarët sepse disa prej tyre kam pasur edhe bashkëtar. Normalisht ne ju kemi dhënë më tepër liri në fazën e tretë apo në fazën e sulmit të lojtarëve, që të shprehen sepse dimë domun kemi lojtarë mjaft kualitativ në ato zona. E thatë mirë që ose dy vitet e fundit hasëm shumë vështërsi për të shënuar golin, tash e gjejmë më lehtësi golin. Na gëzon fakti që thuaj se çdo ndeshje shënojmë gola, jo vetëm një, po dy e më tepër. Kështu që po punojmë domethënë gjatë tërë kohës, domethënë në finalizim, sepse e dimë domethënë që Prishtina gjithmonë është kërkuese, Prishtina gjithmonë kërkon ta dominojë kundërshtarin pavarësisht se është vështrirja që i kishim përballë këtë javë apo një kundërshtar tjetër. Na gëzon fakti që e thash që edhe golat jo vetëm një futbollist po ne shënojmë, mirë po të gjitha golat po shpërndahen, jo vetëm raportin ofanziv, po edhe mbrojtësa domethënë ose mesfushorët tonë shënojnë gola. Kështu që kemi një atmosferë mjaft mirë me në grupit, me në ekipit edhe po shpresojmë që të kemi vazhdimsi. Ashtu si që të thënë, këto 2-3 vitet e fundit ke qenë pjesë e ekipit si lojtarë deri tani dhe e din shumë mirë se si s'kam funksionuar gjërat për brenda. A në kupton kjo që Prishtinës i është dasht një trajner që fokusën e ka të loja ofanzive sepse potenciali ka qenë aty? Dhe a në kupton kjo që në përmjet s'ka loja atraktive do të arrini edhe rezultate, por edhe të këtheni publiku në stadium kur dhe që të përfundoj kjo situata e pandemisë? Po, normalisht e thash më herë që Prishtina gjithmonë, jo Prishtina, po tifozi Prishtinës gjithmonë kërkon. Mirë, po këto 2-3 vitet e fundit Prishtina nuk ka treguar se po kërkon lojë fort ofanzive. Jeni, jam dakord me ju, mirë, po kjo është edhe filozofia e trajnerit që ka qenë më herët, apo trajnerëve që kanë qenë. Mirë, po unë faktikisht nuk jam pajtuar në gjatë tillë sepse edhe para shumë vitesh të bashkë me Besnik kemi qenë edhe bashkëtar një kohë te Prishtina 2003-2004. Do të thonë që keni fituar me 20 pikë dallim po më duket. Po, pra, e sakt, kështu që gjithmonë Prishtina është quar me lojë ofanzive dhe tifozi i Prishtinës nuk duron domthonë që mos shef lojë ofanzive. Edhe kam ditë që ditën e parë domthonë që problemi kryesor apo problemin që duhet ta rregulloj i parë do të jetë ky. Edhe kemi bëu mirë. E kemi bëu ato ndryshime që ne kemi pa domthonë të arsyeshme, sidomos me ordën lojtarit John Mran e ekipit, që po rezulton mjaft pozitiv dhe thash më herët që rëndësia është vetëm atmosfera në grupit. Zoti Mezani, rreth njëve të gjysmën në Kosovë, si duket futbolu ynë? A kemi përparuar diçka gjatë kësaj periude ke ardhur në fillim të vitit 2019, tash me emin që shorë vitit 2020, cilat e në ato ndryshime që të kanë shoqëru ty dhe futbolin e Kosovës gjatë kësaj periude? Shiko, futbolin e Kosovës nga vitin vit po rritet dhe po bëhet akoma dhe më i bukur do të thosha. Sepse në momentin që si vjet mendoj që kemi 4 skuadra që po luftojnë për titull, por duke mos lënë me një dhe Feronikelin që është një skuadër mjaft e mirë për postë problemeve që ka pasur, u mendoj që është rikthyer. Është skuadra e 5 që po e bën mendoj luftën për ndoshta jo për titull, por ajo është diçka për të parë sepse janë shumë ndeshje akoma dhe shumë pikë për të fituar. Nga një vit e gjysmë mund mendoj që ndoshta si vjet kampionati si vjetshëm është më i fortë se sa i vjetshmi, po kjo është shenjë sepse është një mirë dhe kjo është diçka shumë pozitive. Mendoj sepse po tregon çdo klub, po tregon dëshirën për të shkuar, për të bërë mirë dhe për të shkuar në Europë. Dhe pa diskutim që cilësitetet në kampionatin e Kosovës kanë ardhur, jo se nuk kanë qenë pa diskutim, por prurjet e lojtarëve që kanë ardhur nga jashtë mendoj që kanë qenë cilësore dhe japin akoma edhe pak më shumë bukurie pa diskutim dhe e bëjnë edhe më të fort kampionatin e Kosovës.
Jo vetëm këtë emision, por pothuajse në gjitha emisionet sportive, por kohë gjatë është folur për ndryshimet e shpeshta që po i bën Gjilani në ekip, në skuadër, siç ka ndodhur edhe në fillim të këtij sezoni. A mendon që këto janë disa prej arsyeve pse Gjilani ndonjëherë nuk po arrin të shfaqë tërë potencialin e tij, sepse nëse shohim letër është skuadër goxha e fortë. Edhe tabela e tregon këtë, jeni në luftë për titull, mirë, po a mendon që një prej problemeve që ka pasur Gjilani këtë sezon kanë qenë ndryshimet e mëdha në ekip dhe prurit e një numri konsiderushëm futbolistëve. Shikon, ne kemi goxha lojtarë në skuadër, kështu që ajo na mundson që ti freskojmë lojtarët pa diskutim, por kemi pasur edhe dëmtime. Por sa të vështërson punën për komponim të ekipit dhe për një lloj fizionomie të lojës së skuadrës. Shikon, nuk diskutohet ajo, ajo është një problem. Unë mendoj që lojtarët që stërviten gjatë gjithë kohës në të njëjtën mënyrë, me të njëjtin sistem loje, mendoj që shumë shpejt adaptohen edhe arrin të ambientohen pra me lojën, sepse janë seanca të tëra stërvitje që pa diskutim që është një lloj, nuk është se ndryshon, por dëmtimet që kemi pasur plus pak kohë më parë unë kam shprehur që kemi pasur dhe jashtëzakonisht shumë kartona të verdhë dhe ka qenë një arsye tjetër akoma dhe më e madhe për të bërë dhe ndryshimet, pa diskutime dhe ajo, kështu që këto kanë qenë arsye. Gjithsesi, duke pasur një grup të shëndosh, duke ka pasur një grup me lojtarë cilësor, ta mundson që të bësh ndryshimet e mundshme. Mirë, të flasim tash pak më shumë për Giro 24 të Besnik, të e the që janë përballur 6 skuadrat e pjesës së hapurme me 6 skuadrat e pjesës poshme, por këto që janë pjesën e hapurme tabelës nuk kanë arritur fitore të gjitha. A veçon ndonjë befasi këtë Giro, nëse po, cila? Po, mendoj që mund të jetë fitoria e Drenicës në Podujev. Po, mendoj që është një befasi mirë, po në qoftë se analizojmë Giron e kaluar ku Drenica doli, do të thotë, me një pikë fitum prej Ballkanit, prej Suarekës, atëherë normalisht që ka dhonë motiv shtesë te skuadra dhe mendoj që në një ndeshje ku Ballkani është, mendoj që Llapi ishte skuadër që dominoi ndeshjen. Krijoi raste mirë, po fati nuk deshi shënë gol. Në anën tjetër Trepça fitoi një penalti. Drenica më falni, fitoi një penalti dhe nga ajo penalti arriti rezultatin, pastaj ta menaxhoi në mënyrë shumë të mirë dhe shënoi edhe golin e dytë ku pastaj i dha një qetësi dhe mendoj që nëse e shiqojmë në bazë asaj se si janë angazhu futbolistë dhe ndrimi që është bo nga ndeshja kundër Prishtinës, mendoj që skuadra e Drenicës ka marrë një formë ndryshe dhe është shumë e organizume, sidomos në fazën e mbrojtjes, sepse po shihet që në këto ndeshje të gjitha forcat po i drejton ka mbrojtja, ka reporti defanziv dhe normalisht po mundohet që sa do këto me anë të kundërshtueshmeve të nxjerr rezultat pozitiv, gjë që në këto dy gjëra do të thotë ka bën një punë shumë të madhe dhe normalisht i jep një qetësi që të punoj gjatë javës dhe ta pretë ndeshjen e radhës kundër Flamurtarit, ku nuk do ta ketë lehtë sepse çdo ndeshje e ka rëndësinë vet. Mirë, po mendoj që edhe Llapi nuk është skuadër e cila nuk ka cilësi, ka lojtarë të cilët janë shumë lojtarë kualitativ, kanë potencial mirë, po edhe janë një skuadër kompakte, mirë, po nuk kanë që ndryshmëri, themi shumë gjiro, 6-7 gjiro gjatë gjithë kampionatë, mirë, po kam pas, do të thotë, luhatje në gjiro pas gjiro, mirë, po është një skuadër e cila, në që fse ka ditën, atëherë mund që stjelë shumë skuadra vështërësi. Po them që nuk po ati fatë, sepse po të realizon të vetëm gjusë më në raste, me sigurisë e nuk ishte me hupë këtë ndeshje. Armend, si futbolist e di që shumë shpesh ke pas kalendar gjatë në gjeshën që është tash në Kosovë, mirë, po për lojtarët aktual të Superligës Kosovës, kjo ngarkes, 3 ndeshje brenda 8-9 ditësh, a është rritëm që mund të përballet, sidomos për klubet që janë ngarë dhe në kupë, ku jeni edhe ju? Po, do kemi vështërsi, është pashmangshme kjo, sidomos kur kjetë parasysh që tash moti vetëm po vjen duke unë zëj, edhe faktikisht për Prishtinë mund të flasë ne si ekip kur po luajmë brenda, kemi kushtet jashtëzakonisht mira, sepse e kemi atë komoditet që luajmë, dhe më thonë edhe në orë dhe vona, mirë, po gjë e kundër të pëndodhë, ku jashtë fushës tonë që po luajmë një vapë shumë të madhe, dhe normalisht dhe të paraqet të vështërsi të madhe, mirë, po ne si klub, apo në si trener, kam një fond të mjaftushëm futbolistë që mund
të bëj rotacionin ndeshje pas ndeshje, siç e thatë edhe ju, domthonë tash kemi ndeshjen e Rollës me Drenicën, ne futemi në një seri prej 4 ndeshjesh. 4 ndeshje këtu që do të ketë mjaft vështirësi, mirë po do të jetë mjaft e vështirë, sepse futbollistët dihet domthonë edhe po themi medicina apo ajo metoda e medicinës si funksionon në Kosovë shumë e vakët dhe nuk kemi në mundësi që t'i bëjmë ato regjinime ta shumë efikase, mirë po ne si klub do të mundohemi që të gjitha kushtet ju ofrojmë futbollistëve tanë që ta kenë atë formën optimale çdo ndeshje, normalisht duke e ditur dhe apo duke i mundësuar disa futbollistëve që të kenë pushim, sepse normalisht tash vetë sa vjen e vështirësohet më në kampionate, sepse fundi do të jetë normalisht më i nxehtë dhe do të mundohemi që të gjithë futbollistët ti kemi në gjendje optimale apo gjendje. Dhe jo vetëm temperaturat. Zoti Mezani 4 pikë prapa liderit dhe rivalit lokal, por edhe me dy skuadra tjera që janë para jush, 9-0 pa përfunduar sezoni. Sa realisht beson Gjilani se mund të arrit titullin e kampionit? Shiko, titullin e kampionit. Neve objektiv dhe unë kam folur gjatë gjithë kohës. Objektivi... Gjatë gjithë kohës unë kam folur për objektiv. Duhet të arrit pa tjetër. Jo, gjatë gjithë kohës unë kam folur për objektiv, sepse Gjilani është viti parë një skuadrë që ndërtua për herë të parë dhe me këta lojtar dhe mendoj që objektivi kryesor për skuadrën e Gjilanit duhet të jetë Evropa, Kupat e Evropës. Kështu që ne kishim objektiv primar, kishim kupën, Digital Kupën, por nga jo u skualifikuam dhe pa diskutim që në këto momente ne do të synojmë kreun e tabeles, por gjithkohës duke pasu parasysh që objektivi jonë kryesor janë Kupat e Evropës. Atëherë do të shohim tani kronikat duke filluar nga përballja e zhvilluar në Ferizaj, pikërisht fitoren e Gjilanit ndaj skuadrës së Ferizaj të arritur sot. Barazimi me Trepçen 89 sikur ka lënë shije të keqe të Gjilanit që në përballje me Ferizajin dha përshtypjen se Mezi po e pres të lojën e radhës për të kthyer te fitoria dhe për të larguar hijet e dyshimit mbi ekipin. Gjilani nisi fureshëm lojën dhe kaloi në avantazh që në minutën e dytë në përballjen me Ferizajin kur shënoi Gerhard Progni për rezultatin 0-1. Më pas loja DSI u qetësua dhe ritmi u ul, kurse Ferizaj orvatej të vente në raste për shënim, por nuk e kishte të lehtë. Vendasit ishin afër barazimit në minutën e 22, kur tentoi Dardan Çerkini, por Haxhi Hamza në portën e Gjilanit priti. Në anën tjetër, mysafirët pandon një vështërsi rritën të shënonin sërish në minutën e 31, kur Darko Nikaç realizoi për 0-2, duke i zvogluar gjithnjëherë më shumë gjasat e Ferizajt për rezultat pozitiv. Ferizaj tentoi të realizonte edhe një herë nëpërmjet Çerkinit në minutën e 36, por sërish Haxhi Hamza ishte në vend dhe pjesa e parë u mbyll pa shënime të tjera përkatësisht me rezultatin 0-2. Në periudhën e dytë të lojës u luajt edhe më qetë dhe Gjilani pa shumë vështërsi, jo vetëm që ruajtje e përsin solide nga pjesa e parë, por edhe e rritja të. Fiton Hajdari shënoi në minutën e 52 për rezultatin 0-3 dhe hoqi çdo dilemë sa i përket fituesit. Në minutën e 75, mysafirët kanë mundur të shënojnë edhe golin e 4, por tentimi i Nikaç u ndal nga shtylla dhe kosisoi takimi u mbyll me rezultatin 0-3. Para se kalojmë të offside-it, do të flasim me zotin Mezani për përgatitjen që ka pasur Gjilani për këtë ndeshje. A jeni ndier pak sa presion pas atij barazimi me 89-shin në shtëpi në rast të mos suksesit përkatësisht mos fitores eventuale në takimin e sot të madh? A ka ndier pak presion ekipi i Gjilanit? Presioni është në çdo ndeshje, mendoj, sepse pa diskutim ke një objektiv. Po, normal. Presioni është në çdo ndeshje, sepse kur ke një objektiv për të arritur, pa diskutim që duhet ketë pak presion për të arritur atë objektiv, sepse të motivon dhe më shumë, mendoj. Gjithsesi, në këtë ndeshje, realisht kemi pasur presion vetvetiu, jo presion nga brenda ekipit. Po, kemi pasur, lojtarët kanë pasur pak presion, sepse duke ditur që ishte një ndeshje decizive, sepse duhet të mbani mapin me skuadrat e kreut, atëre ishte, vjen dhe vetvetiu, vjen presioni, pa diskutim, shtohet, vjen duke ushtuar. Kështu që ka qenë pak presion, po të shikoni, normalisht e goli i treta dhe gjithë skuadra ka shkuar aty, sepse është çliruar duke ditur që në momentin e mendoj që te goli i treta arrin edhe të shbllokohet gjithë situata, kështu që
dihet. Ai shënimi i hershëm ajo, lehtësoi goxha shumë punën sepse realizuat në minutën e dytë. I hershëm të lehtëson sepse ti nuk është një lloj të presësh të shënosh dhe ta fillosh lojën 1-0. 1-0 është diçka e mirë dhe të lejon të bësh modifikime ose të lejon që të jesh më i qet gjatë ndërtimit të lojës ose edhe në fazën defensive. Kështu që pa diskutim që na ndihmoi. Në një farforme në javën e vjetme do të vazhdoni të përballeni me skuadrat që janë pjesën e poshtme të tabelës para se të filloni duelet me skuadrat që janë lart. Në përgatitjen tënde të ekipit, çfarë të jep ky fakt? Shiko, si të bësh ti përgatitesh ndeshjet, fakti që luan me skuadrat që të paktën letër janë goxha më poshtë se Gjilani. Kjo është sepse terreni janë më të vështira. Për mendimin tim gjatë gjithë kohës, për eksperiencën që kam, unë mendoj që ndeshjet që janë me skuadrat që në letër janë më të lehta, janë më të vështira sepse mendoj që futbollisti duhet shumë motivim. Ndërsa në momentin që do të luaj me Prishtinën, me Dritën, me Feronikelin ose me Ballkanin, vetvetiu futbollisti motivohet akoma më shumë dhe kërkon të japi maksimumin. Kështu që vështirësia është në të dy anët. Në një anë duhet më shumë motivim për sportistin, në një anë duhet më mund pasaj për sportistin sepse motivimin e ka vetë. Mirë, atëherë shohim rastet kontestuese nga përballja e zhvilluar sot në Ferizaj, zoti Kasumi, çfarë duhet veçuar? Kemi 3 raste. Gjyqtar kryesor ishte Malioku, asistent Hyseni Erama, kurse gjyqtari 4 të Shala. I rasti i parë është një pozit, është pozit e regullt, faktikisht gabimi asistentit. Dhe është ndalu Ferizaj për pozicionin është lojë, o? O. Rasti i dytë është ku kërkohet një faul për bindjen time dhe normal se ka qenë më shumë simulim dhe normal që duhet të simulim dhe kartoni verdh. Nuk ka kontakt absolut. Por është shifë. Referu goditi e dënimi. Është referu. E të vazhdojmë filmi? Duke që ka referu edhe ka referu simulim. Nuk ka faul. Jo, këtu ka goditi e dënimi. Hmm? Goditi e dënimi. Goditi e dënimi. Jo simulim. Pra, gabimi i referit, sepse shihet qartë që është një simulim, pra duhet më ndërprej aksionin dhe... Dhe kërë rasti i fundit, shënimi i golit Zilanit dhe pastaj i Fesa, le të bashkëm filmi se diku tjetër është fokusi. Këtu veç për hir të opinionit, me të regu se kjo është një lojë normal, ju dënimi i se referit duhet jep shaj, edhe fillimin e ndeshës, edhe kërë është goli. Këtu komplet ekipa e Gjilanit ka qenë në pjesën e kundërshtarit. Faktikisht këta kanë kërkuar diçka që nuk ndodh në futboll. Do të vendimi i drejtë. Vendimi i drejtë. Anulimi i golit, nëse mund ta quajmë ashtu. Edhe pse protestat ishin gojëtarësh pa lojtarëve të Ferizajit. Po lojtarët komplet lojtarët e Gjilanit kanë qenë në pjesën e kundërshtarit. Brenda vijave. Si mund të fillojë ndeshja nëse lojtarët janë mbas gollit? Edhe është pak e qëtëshme si solitar me përvoj reagojnë situatat tila. Asi reagimi. Mirë, do të ndjekim tani kronika nga përbalja zhvilluar në Mitrovicë në ndërmjet Trepçes, 89 dhe Dritës. Pas barazimit befasues me Gjilanin një javë më herët, Trepça 89 nuk ka arritur të bëj ball Dritës në përballjen e dytë radhazi me skuadrat nga qyteti i Gjilanit. Ndesha zhvillua në stadiumin Reza Ljushta, ashtu siç edhe pritej, u fitua nga skuadra lidere në tabelë, që arriti fitoren e dytë radhazi për të mbajtur ritmin e fitoreve dhe për të rritur distancën me përcjellësin e parë. Mundësia e parë mirë në takim ishte në minutën e 6 për Dritën, kur godite Shabani, por Hyseni në portën e 89-shit reagoi si duhet. Në minutën e 14 tentoj të shënonte Muharrem Jashari Trepçes 89, por Faton Malioku i Dritës priti. Goli e përsis për mysafirët nuk vonoj shumë. Drita realizoj në minutën e 17 në përmjet Gjevdet Shabanit që shënoj një gol të bukur nga goditja e dënimit për rezultatin 0-0. Vendasit u vu në kërkim të barazimit dhe ishin afër një qëllimit të tilë në minutën e 28, por gjuajtja e Arb Manajt u prit nga Malioku dhe rezultatin beti i pandryshuar. Gjevdet Shabani në formë të mirë pati rast të shënoj edhe golin e dytë, por lëshoj një rast ideal në minutën e 38 dhe pjesa e parë u mbyll me rezultatin 0-0. Në periudën e dytë të lojës, Trepça 89 nisi të kërkoj më mëngull në barazimin.
Në minutën e 50, vendasit patën rast të mirë për të shënuar, por Ardian Muja nuk arriti ta mposhtë Maljokun nga afërsia. Me kalimin e minutave, Drita e menaxhoi më mirë lojen dhe në minutën e 69, Kastrio Tregja shënoi për rezultatin 0-2, me të cilin edhe u sigurua fitoria ekipit mysafir. Gjërat u komplikuan edhe më shumë për vendasit në minutën e 80, pas ndëshkimit të Richard Asare me kartonin e dytë të verdh dhe përjashtimit të tij. Për Dritën, kjo ishte fitoria e 15 e këtij edicioni. Para se të flasim për referimin për cilin u diskutua shumë për këtë ndeshje, Besnik, ke parë takimin, cila është përshtypja jote nga përballa ndërmjet 89-shit të Dritës? Po, unë realisht e kam prit një ndeshje më të vështirë për Dritën. Mirë po, Drita sot ka funksionu si ekip edhe ka qenë një ekip e cile ka menaxhu lojën, ka qenë skuadrë me qëndrushme, shumë e organizume si në fazën e mbrojtjes, gjithashtu edhe në fazën e sulmit, e sidomos me përgjithësit madhe kalu në defanziv, ku e prit e skuadrën e Trepqës të gabon edhe në kundër sulme me futbolist të cilë t'i ka, të denoj skuadrën e Dritës. E kur theme për një skuadrë e cila luan mirë, edhe është e vendosur mirë në fazën e mbrojtjes, atëherë duhet t'i shtojmë edhe portierin Maloku, i cili me të vërtet është një portier shumë i mirë dhe i ka dhonë një siguri edhe më të madhe skuadrës së Dritës, sepse mendoj që gjatë tyre ndeshjeve ku ka qenë ai prezent, Drita është ndi më sigurt se sa me portierin që Pavlovski, ka Pavlovski nga Maqedonia. Mendoj që me plot merit Drita e fitoi këndeshje, Trepqja lën për të dëshiru, sepse e dim që është në presion të pikëve, të rezultatit pozitiv, mirë po edhe në anën tjetër skuadra e Dritës gjithashtu e ka atë presionin, sepse normalisht që dëshiron të mbaj pozitën e parë, dhe mendoj që përfundimisht skuadra e Dritës është një skuadër komplet, ka individ më të mirë dhe normalisht që e menaxhoi këtë ndeshje më mirë dhe me plot merit mendoj që e fitoj ndeshë. Mirë, para se të shojmë rastet kontestuese për cilat është diskutuar shumë, kemi një komunikat nga klubi futbolistik Trepqa 89, në të cilin ndër të tjera thuhet një refer që është i pajisur me licencën e UEFA-s dhe FIFA-s, i cili edhe gjatë ndeshjeve zyrtare bart logon e dy institucioneve kryesore të futbollit, edhe pse bartet vetëm logoja e FIFA-s. Të bëjë kësi paracitje dhe kësi referimi është skandaloze. Shien qartë dëmtimet ndaj klubit tonë, ndëshkimet e dy qendërmbrojtësve, kur qartë bëhet me dije se ka ardhur me mision. Referi licencuar nga UEFA, edhe pse licencimin e referve e bën FIFA, e të mos di gjëra elementare rasti me ndëshkimin e kartonit të dytë të kuq për mbrojtësin tonë, Richard Asare, i cili nuk ka qenë në dijenisë është ndëshkuar me kartonin e parë, por ai kartonin ja ka shqiptuar kur lojtarin në fjalë ka qenë i kthyer me shpinë nga referi dhe as që ka qenë në dijenisë është ndëshkuar. Detyrë tjetër e radhës së të ngarkuarit Kastrati është mosakordimi i penaltisë në minutën e 51 ndaj lojtarit ton Traore, ndërhyrje për penalti dhe në minutën e 68 Hamdin Amani prek topin me dorë në zonën e rreptësisë. Lejimi i lojës së ashpër të lojtarëve të Dritës ku shumë shpesh kanë merituar edhe të ndeshkohen me karton të verdh. Kjo pra është ndër të tjera thuhet në komunikatën e Trepqës 89, zoti Kasumi, cilat janë rastet diskutabile nga ky takim? E kem vetëm këto dy raste, dy penaltitë që kërkohen. Dhe kartonin e kuq po besoj. Dhe Vizar Kastrati ishte ti përsërisëm profesor Zeqirje se Kiroaçi asistent i Bordema i gjyqtari katërt. Para se të flasëm për këtë penalti, unë thom një vërejtje dhe referi normal se te kartoni i verdh i dytë te Traore, normal që kartoni te Asare po mendon. Kartonin e parë kur e ka dhënë gabim, se ka dhënë, e ka dhënë me drejt, por gjithçysh duhet që lojtari duhet të jetë me fytyrë ka referi, sepse momentin që ka dhënë kartonin referi ka qenë lojtari ka qenë me shpinë dhe nuk ka qenë i njoftuar për karton. Kur e ka marrë dytin, ai për atë edhe ka reaguar sepse ka thonë pse të kuqin me njerë. Edhe ky tregon normal pra një vrejtje për të shohim këto raste kontestuese nga pamë penaltis. Rasti i parë penaltis. Shikoni, unë jam disa kënde let përsëri të xhirimi. Unë kem disa kënde, unë po them që referi ka qenë në pozitë jashtëzakonisht mirë, pozitën jashtëzakonisht e ka pas për balë, me kështë 2 metra pej aksionit të dhe pej rastit. Dhe shkon firmi sa më nga dalë që është e mundshme. Unë, për mendimin tem, ajo është një rëshqitje e lojtarë. Shikojnë e kamën e lojtarit të Dritës, më duket që është topi, është i prekëm, fillimisht është prej lojtarit Dritës. Fillimisht është vërë. Pra,
Prap se prap po thëmë që letë jetë unë, mendimi im që topin e pari ka prek lojtari i dritës. A do tjetë, aso, unë prap po thëmë, po lojtari, referi... Lojtari i dritës është kontakt me topin eqë, absolutit i kështë, lojtari i trepës e prek topin i pari. Oshë një kontakt, pro prap se prap po thëmë që... Vazhdo filmet e kontakti topit. Referi ka qenë jashtë zakonisht pozitë mirë, që është dashtë pa tjetër të shef, dhe të shef këtë stafë. Dhe si të depëroj? Si të depëroj. Ky absolut nuk e ka referu. Pi këti kondi për duke dhe mund. Le të kretë edhe njerë këj kondi i fundit. Këtu. Unë që topin e prej litori tre që dropore në zjerë për para vetit. Propit se prej litori i dritës fare topin. Qënë edhe herë për rastit të parë, aty kër është topin, kër e kondën e jepë për regje? Mirë, të vazhdojnë të ashtë? Dhe të vazhdojnë filmi se shihet në planet tjera, rezia? Në rastin, në këtë moment, shifet që Regja ka prek topin i pari, në qëtë moment. Ta shifet në këtë tjetërë nonë. Këtë tjetërë nonë është përshamë që i ka kontakt me të lojtari i Trepqës. Dhe cili do duhet është vendimi? Unë më thëmë që vendimi është shumë afer, unë e kësha besu të arbitri, po o shumë afer, në 1,5 m, a i ka mujtë me po mas mirëtit. Po të kishëm edhe një rast nga ona tjetër, përshamë të një... Ismail, nga unë atje të rritë, se neve së në bjenë mu përzi që të... Jo, jo, po, se... Faktikisht po dhejme si trener, se është në mënë leshë, ne jemi pjestorë një klubi tjetër mirë, po në qofë se ndohë dhe për mu, dhe të thejme në mundë që lejtori i dritës faktikisht nuk e prej këtë upin fore këtë dhe mundë. Pa varësish nuk po shqive dhe mundë a karshit, a ka qenë startë rëshetëshme, apo karshit lejtori i dritës të nuk po duke dhe mundë. Mirë po duke posë, për asyqë është regjë në atë pozicion si sulmus. Nuk e prejtë fare lojtari i dritës, po është Traore që... Në këtë moment shifët që është. Po, është e pasë, në këtë moment i pasë që është. Momentin e parë, në momentin e parë... Mësë kemi kështë kuptime, dhe mund të ashtë... Tri raste i kemë, këtë moment shifët... Në Prishtina, Gjiloni, mirë po duke jemi subjektivë... Këtë moment shifët që lojtari i Trepqës ka... Këtu është me rëndësi një çështje, është se kush e ka prek topin e parë. Ai që ka prek topin e parë, dije që ai ka... Lojtari i Trepqës e nëzirë topin për para vetit. Këtu pro, i del topi për para vetit. Në më ndërhymje, mëra pa i dhe ndërhymje. Edhe është për që di albitri është 2 metra betina, 1 metra gjysë. Unë e përdojmë për atë, se po t'ishte ma largë, nështë ta edhe kështë e thamë pëse është shumë largë edhe nuk ka mujtë me pa. Oshtë 1 metra gjysë është pej aksionit. Rasti dytë, po më ndëj... E rasti dytë kërkohet një dorë, po dhe shifim e prapë për thëmë se une rasti parë është diskutabile dhe... E të vazhdojnë filmi se dhe të ka përseritje? Nuk ka dorë. Nuk ka? Nuk ka dorë, dhe rasti. Me ka të siguri? Që, ndëgjëm, që e rasti tjetër, ku shifit topi ka lënë, rasti tjetër. E të vazhdojnë gjërimi se ka kanë tjetër? Vazhdo. Jo, shiko, qitasht. Pra po thom, edhe në këtë moment, o shumë ofër është referi. Edhe në qëfë se ka prek dorën, dora është shumë natyrale. Shumë natyrale është dora. Edhe që, lojtarët cilë kanë qenë bashkë ofër, t'yre kanë qenë tre lojtarët dritës, kushë një lojtarë kanë qenë e... Nuk du të kemi të mund në standardet dy feshta. Unë duha të di analizën e javës të kaluar, a e ke bërë këshu Gjilani Trepqe, si që po e bëndani, apo jo? Gjilani Trepqe, javën e kaluar, duha të di analizën, e keni bërë një loj, si që po bëni këta analizë, të penaltive që i munguan Gjilani të javën e kaluar, apo so po bëni vedhëm të loj. Edhe të asoj që me përrua Gjilanit. Në legu? Njëtë në gjo e këmë bëhë dhe analizën. Unë po thëmë prapë qëta. Oshtë një vendim i referit i cili ka qenë jashtë zakonisht në pozitë të mirë, i cili në qëfëse ofë 2 metra, dhe me kënë 1 metrë e gjysë, dhe me në qëfëse e ka pa që oshtë kontakti. Edhe kush ka mujtë ma mirë se ajtë të shërë para 2 metrë? Faktik eshtë gabim i tina. Qëfëse ka pa që ka pas kontakt. Unë po thëmë që rasti i parë shifët që ka këllujtë Regja. Rastër e dytë shifët prapë që është kontaktit lojtari parë i Trepqës nga lujtë.
Rastin e parë, Shifët dhe Rexha ka prejkë topin me... Kurse rastin e dytë, ka lujt... Lujtari e treqës. Ne i pozicion me lujt dy edhe dhe Rexha laj. Jo në rast, në gjëmë, jo dy raste. Po po thëmë dy incizime që fa dhe kemë. Po dy incizime, po incizime kryesor më nabë, neve drejt që po shie që lujtari treqës për qëtojnë për para vetit. Edhe në s'me di pëse... Mos ke shkëptojnë të mund një lartë asojnë, nesër mund me ndodhe për Prishtinë, që më ka ndodhë mu, lëjë me Drenicën. E lejtori i bjen topin dorë, më akordohet penalti i minutën e 86. Edhe asë një laf, penalti sigur. Për rastin e parë, mujë me folë që ka mujtë edhe ka pas shumë elemente, kurse rastin i dytë nuk ka pësë. Jo, po të themë që më ka kundërmeje, mu është bërë penalti njëtë, i ka rratë topin dorë lejtori temë. Për na duhet me ditë... Penalti... Bravi, ko referi, te ka referu e ka po e ka po penalti. Dhe gjamë, dhe gjamë, dhe gjamë. Duhet dy sene vesh në që ose dojmë me din. Dojmë me din në që ose duhet me referu penalti. Penalti është, nuk është gjithmonë dora është penalti, nuk është. Pe diskutoj. Ka devijim, ka dorë naturale, ka dorë e hapën. Nuk ka mundësi pa funësisht për një ekip me... Mësë me referu, për një ekip me referu. Nuk duhet me i marë dy... Që kjo është, dhe mundë? Nuk ka mundësi për shemë Gjilonët e se Prishtinës ose Dritës e dikuna mjësë mjë referu e dikuna mjë referu në stëpë. Vesh duhet me ditë që gjithmonë dora nuk është penalti. Jo. Nuk për diskutojmë ato. Ka devim për... Për litarit, nuk për diskutojmë. Ka dorë naturale, ka dorë e cila është zgjatën, normal që referuat gjithmonë. Mësë të dhe njerë po thëmë mësë këtë shkëptuame se këtu na jena rolin e trenerit në qovës edhe për Prishtinë në esërë ndohë një të gjithë që më kanë do e ka referu me Drenicën 2-0-2-1 që kishtë mundësi më bu e u që litorë Drenicës që është fati jonë jonë fati, po. Mirë po nuk e ka një konstituo në asë një moment shu që t'jemi subjektiv. Une thash edhe e herë për shkak të lojë se ka qenë një lojë jashtë zakonisht me rëndësi, ka qenë një lojë me rëndësi edhe për Dritën edhe për Trefshin. Absolutisht. Unë e prapë po thomë që... Po lojë të rëndësishme po vinë edhe ma shumë tash më dhjemë. Normal, edhe shdo lojë do tjetë edhe ma rëndësishme dhe dhjemë. Unë e pëthash që te rasti parë mujë me bisedu, ka kontakte, ka qdo dhe, kurse rasti i dytë e kom qyrë 2-3 herë, 5 herë, 10 herë nuk ka do. Për rastin e dytë këtë drejtë, sepse edhe duke dhe mund që edhe litarë edhe referi dhe mëllon drejtim... Drejtim, drejtim tina. Êshtë problem me po. Kurse për rastin parë, mu me bëzidu se ka qenë shumë afer edhe aje, veç aje edhim pëse nuk e ka referu. Që do tëtë është dashtë? Êshtë dashtë referu. Për rastin parë, mëse ka rrullë, ata bilvillin... Shohim tani kronikën nga përbalën dërmjetë mështë në Prishtinës. Une prapë e arsitoj, bëram, prapë e arsitoj referi e arsitoj vesh një zanë, që ose është një kontra luet e shpetë edhe që vanë 20-25 metra. Te kjo rast e dytë ka pas këndërsën dhe drita ka shenu golin e dytë. Te kjo rast ka qenë 2 metra, e që dhe ka qenë ofër vesh me... Dhe me ka mujtë me pas, edhe a ka prek me gishtë, apo me dorë, apo me kohë. Pa i të ullim e ty, shumë një konstatim drejt e dhe, sepse loja është, dhe mund në zhvillim e si, për në mund 16 metrë që kundërshtarit, pozicion i arbitrit, perfekt i mirë. Dhe mund, kjo është dhe mund që, ne e kuptojnë që arbitri mund me gabu, nuk diskutohet, gabujnë edhe në ligat të Evropës, mirë, por një akcion që është shumë i qartë dhe shumë ofër. Ajo është krejtë në regullë aty, se nuk kom doshë më përzikur të debatimi. Është krejtë në regullë referi që ka si, por na tash këtu kërë e shojmë, për situatën e por, penal i poster, si pas mendimi tem. Për situatën e të në dytë, nuk shijet mirë edhe nuk du me dhe... Nuk kom doshë me... Referi tjetër është në furë, na përthojmë që ka shojmë këtë tash. Se na mënyrë me ka... A e ka qenë... A e ndonë shpejtësi, referi ofër, hamendet, asë... Nuk do thot që s'kini drejtë penalti e poster, gabim e tia. Dhe gjamë shumë varë. A vazhdojmë tash me kronikën e ndeshës në vjetë Vushtrisë dhe Prishtinës se nashkoj shumë kohë. Shohim kronikën nga përbale a zhvilluar të shtunë në Vushtria Prishtina. Prishtina vazhdoj serinë e lojrëve të mira dhe të fitoreve në vazhdimin e kampionatit. Këtër, Prishtina si mësafire në poshti Vushtrinë me rezultatin 2-0 për të shfrytzuar maksimalisht dështimin e radhës të Balkanit. Kryqytetasit në rastin e partë të voliqëm shënuan. Në minutën e 12, Otto Gjon finalizoi me gol asistimin e thashit 1-0 për mësafiret. Rast të mirë për të shtuar e përsin e pati Vushtria si Januzi në minutën e 17, për nuk e qëlloj cakun. Otto Gjon dëshmoj se ishte në formë të mirë në këtë takim, në minutën 36 konkretizoj me gol asistimin e Januzit 2-0 për Prishtinën. Në minutën 21, Januzi në rast të mirë për portieri vendës intervenoj me sukses.
Prishtina e para rezikoi edhe në pjesën e dytë. Në minutën e 49 ndrit Krasniqi nga gjuqja lirë, portieri Princ nuk befasohet. Zhvilloi minuta 61, shënohet rasti i parë për vendësit. Ameti Gjuajti topi përfundoi mbi portën e bekajt. 4 minuta më vonë Zuba gjuan portieri Princ në vend. Në mundësit e mirë dhe Uka në minutën e 78 nga distanca, mbi port. Rasti më të mirë në ndeshje për vushrin e pati Drilon Fazliu në minutën e 89, gjuqjen e së cilit e ndali bekaj. Kthehemi sërish në studio, tashmë për të folur për ndeshjen ndërmjet Vushtrisë dhe Prishtinës. Armend, fitoria bindjes me Drenicën në ndeshjen e parë u përcoll nga një fitore edhe më e thellë ndaj Ferizaj, tashmë ndaj Vushtrisë. Në mesjavë luani me Drenicën ndeshjen e kthimit, por kanë avantazhin e 3 golave dhe në fundjavë ndaj Dugazinit. Ky orar me këto skuadra që kushtimisht tani në pjesën e dytë të tabelës, ka konvenuar për shkak të faktit që keni luajtur shumë shpesh dhe në këtë formë mbase keni mundur që truani spaku energjinë. Po, ekipet janë derisa në Superligën, gjithë ekipet mund të duhet më të gjitha. Nuk diskutohet domthonjë që na ka dhënë një përparësi në këtë aspekt sepse gjithë dimë që vishim pas pandemisë, pa ndeshje miqësore dhe normalisht kanë qenë miqësorë në të ndeshje. Mirë po, unë i përgëzoj lojtarët e mi që pavarësisht kundërshtarë gjithmonë kanë dhënë maksimumin e tyre dhe mbi bazë të asaj domthonjë po shihen rezultatet që nuk dyshoj që do të kemi edhe vazhdimsi. Tash na pret ndeshja rrodhës kundër Drenicës që thatë do kemi një avantazh mirë, po ne e shohim si ndeshje shumë transhishme sepse me kalimin e Drenicës e prekim finalen. Kështu që kemi një 90 minuta shumë transhishëm edhe do të përgatitemi me të gjitha forcat që të shkojmë në Skënderaj për ta kaluar turin. Pavarësisht që kemi një avantazh për 3 gola, mirë po në futboll nuk ka ekipe, sidomos futbolli në Kosovë, nuk mendoj që ekipet janë shumë larg njëra me tjetër me cilësi. Kështu që thash edhe njëherë që për neve ka rëndësi që kemi ata avantazh, mirë po do të shkojmë që ta mbrojmë me çdo kusht edhe ta prekim finalen dhe të presim në fundjavë Dugazhinin që normalisht nëse e kalojmë edhe turin, normalisht do të rritet motivi edhe më tepër dhe normalisht jemi favorit në shtëpinë tonë. Mirë, ndaj Vushtrisë vendit tënd më vështirë si lojtar as si trajner? Po, normalisht si trajner, sepse si lojtar thuaj se pa ka. Je një prej tyre. Ka pas që kam luajtur në Vushtri, me këtë çordhje them që ta shoh Vushtrin këtë gjendje me të vërtetë edhe gjatë ndeshjes, domethënë e shifsha që futbollist domethënë e bëjshin maksimumin e tyre, asë sa këshin mundësi mirë, po dhe vje vushur janë këtë gjendje dhe të këtë parashit e tila me të vërtejtë është për të ardhur kështë, sepse se që din gjithë opinioni Kosovar që vushur jashtë një treve futbolistve, këtu është edhe Besniku një për i tyre, edhe ka dhëmë njafë shumë për futbolin e Kosovës, edhe të shofër dhe më thonë që tjetë ka të ndisën këtë gjendje me të vërtejtë është shumë e dhimshme. Shtoja këtu dhe mund kur e posh klubin e Vushtrisë dhe mund që ti ketë 5-6 lojtor tuaj dhe tjetë në fund tabeles për mendimin tim nuk është e pranushme. Jeni koqa legalista këtë Vushtrisë. Po jo, është e pa kuptim dhe mund që të kesh lojtor tuaj në ekip 6 edhe ti është në fund tabeles për mendimin tim është e pa kuptim. Ska shumë logik. Logika të japë që në qofë se veç matematikisht ende nuk është e ramë nga kategoria mirë, po në qofë se vështërësohen gjonat dhe se që duhet ta pregatit dhe ekipin për kategorinë e parë që normalisht e di dhe që Vushtria ka talenta që si që po shqivit më dhënë edhe ndeshje që po shfrejen mjaftë mirë që duhet i besojnë në atyre dhe t'i japin mundësi. Zoti Mezani, drita Prishtina apo Balkani, cili është rivali më i vështirë për Gjilanin, qoftë në rrugtim drejt titullit kampionit, qoftë në ato përballje direkte. Kë e veçan për këtyre trejave? Mendoj që të treja skuadrat kanë në përbërje të vetë shumë kualitet. Shumë kualitet. Tashi, unë mendoj që nuk mund të veçoj dritën Prishtinën apo Balkanin, sepse të treja ato skuadra kanë treguar që me të vërtetë meritojnë aty ku janë, pa diskutim. Së bashku me Gjilanin, unë shpresoj dhe mendoj që ne si skuadrë duhet gabojmë sa më pak për balë këtyre skuadrave dhe të shpresojmë që kundështari të gaboj për balë nesh dhe për të arritur objektivin. Shku që nuk do të veçoja asë këndë, sepse treja skuadra janë skuadrat forta dhe duhet plashtuajnë maksimalisht nga në jëmë. Kthehemi tani te rastet kontestuese, zoti Kasumi, çfarë ka për të veçuar nga përballja në Vushtri? I loj normal fair korrekte, kem dy raste. Betullau është kryesor, Musolli Ashari asistent, Shalaj 4. Është një rast ku kërkohet dora pra penalti. Momentalisht për shkak të këtij momenti ka ku jem na nuk muj me shumë vështirë kam. Po le të vazhdon filmi se mund të ketë vazhdon më afër.
Fat që as trener dhe treneri s'ka mujt me pa, a ka qenë, a s'ka qenë. Oshtë shumë në incizimi, jo... Shtirë me pa. Shtirë është me pa, po ka qenë shumë afer edhe referi ansor, edhe referi kryesor. Pra, let jetë në dërgjegjin e tyne, a ka qenë për në tia jo. Masi s'po duke, s'po unë me full, s'po duke, s'po duke, s'po unë me dhonë qërë dhe 100%. Prap edhe referi ka qenë shumë pozitë mirë, edhe referi kryesor, edhe referi... Asistente. Vetë se ke po? Unë e kam një kërkesë, edhe në qovë se është kundër Prishtinës, edhe në qovë se është kundër Vushtresë, edhe në qovë se është Flamurtari, pa vazhdimisht rezultati 2-0, ashtë 8-0. Në qovë se ndohë me gjatë, do të me referu. Unë se kam një bindje dhe më dhonë që kur po shkojnë rezultati, pak ma e lartë dhe më dhonë, Albitat po hezitojnë një farforme dhe më dhonë me... Regullat e njëjtë, si 1-0, si 8-0. E kam një bështive t'ilë. 8-0 me konë që se është penalti dhe të referurë. Shpresoj që jemi gabun, për e kam një bështive t'ilë. E kam një pavarësisht dhe më dhonë që nuk jam dhe më një thonë jasone që... E referin që se është rezultati madhë, e është penalti, nuk referurë penalti. Me azbut pak, ati që punë. Mirë, do të ndjekim tani kronikën nga përbala në ndërmjet Llapit dhe Drenicës. Llapi humbi ndeshjen me Drenicën në stadiumin Zahir Pajazitin e Podujev, me pak fjalë kjo do të ishte kronologjia e lojës. Në minutën e 5 Veliu gjuan brenda zonës, por portieri i meri Drenicës ishte në vend. Zhvilloi minuta 24, Selmani pasoi për Raboshtën, goditje të cilët e ndali portieri i meri. Në minutën 28 Alban Shillova shënoi nga penaltia 1-0 për Drenicën. I njëjti futbollist shënon edhe golin e dytë në minutën e 42, Llapi Drenica 0-2. Në minutën e 51, Valmir Veliu rezikoj nga një goditje fuqishme për pret portieri i meri. Mundësi tjetër për Valmir Veliu në Llapit në minutën e 58, por nuk shënoj. Veliu sërish në minutën e 59, rezikoj gjuan topi godet rjetën e jashtme. Në minutën 64, Zhdrela gjuan nga distanca, portieri i meri shquhet në intervenim. Në minutën 65, Ymeri pakalushëm intervenoj me shumë sukses në gjuajtjen e Maliqit. Tjetër rast për Llapin, në minutën 67, për këtë herë Arjen Ymeri pati fat. Llapi pati mundësi të ngushtoje përsin, mirë por në minutën 84, Labinot Osmani nuk ja doli të shënoj nga penaltia, Llapi Drenica 0-2. Një ndeshje tjetër për cilën u fal shumë, edhe për referim edhe për gjithë çka tjetër, ishte përballa ndërmjet Llapit dhe Drenicës. Do t'i kasumi çfarë duhet veçuar nga kjo ndeshje, ai gol që është vështirë me dhoni menim definitiv ndoshta. Në sport kasumi ishte gjyqtar profesor, Berisha e Aziri asistent, Musa i kuadrit. Asa si tema se për atë edhe njerëz që mendojnë shumë për futboll kanë mendu me vënë senzorat në vijën e gollit, edhe më jap një or referit se zakonisht është shumë e diskutueshme asistenti edhe referin që është pozit 15-20 metra me dit, a ka kalu nail topi a jo. Faktikisht këtu, këtë moment i kemë 3-4 pozita dhe bas të asaj asistenti e ka pranuar gollën. Po për të shojmë fillimisht të rastet për të arritur më pas të ajo, prej fillimit, prej kësaj parë. Atë të shojmë rastin parë pozit jashloje. Pozit jashloje për Llapin. Me të drejt është pozit jashloje. Letë vazhdojmë filmi. Edhe jërë, ja shikon e lojtari cilë është pozit jashloje, me të drejt. Po e qartë, letë vazhdojmë filmi. Vazhdojmë rastin e dytë, prapë është pozit e dëshim. Shiko, edhe ajë momentin e dhoni stopit asistenti, shikoni se edhe përshkë në mes, po duke që përmba në loj. Edhe për shifët, ndoshta lojtari parë e mënë, për shifët prapë një ansë është për para lojtari i Llapit. O ke pështirë me e thonë. E dëshim, le tjetë prapë në thomë le dëshim. Rasti tjetër? Penaltia. Për Drenicën. Penalti... Në altimet të drejtë. Ndukët se pas ka shumë dyshime, le të vazhdojnë. Oshë një penaltie cila është normal, s'kanë reagu asë kundërshtar lojtarë. Ja, shikoja, është direkt në lojtarin kundërshtarë. Dhe pasaj vje rasti... Goli i dyshimët. Ja, shikoja. Le të vazhdojnë filmi se ka gjirime nga shumë kande.
këtu nëse mund të përdoret zoomi, le të ndalet filmi këtu, ta shohim edhe një herë pak më ose le të vazhdojmë ngadalë, shumë ngadalë. Edhe le të shohim zoomi aty. Për hir të opinionit sepse në këtë rast më thash. Po provu tash tash arcoj dhe diku se është e pamundshme më thonë. E pamundshme është dyshimt, edhe asistenti edhe referi të të vendos 100%. Edhe pak. Çol, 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 çol. E këtu diku kur topi është më herë. Mjë e lëshol, shol, shol. Këtu. Ende, ende lëshol, shol. Qa, këtu le. Në basë kësaj fote, shifët që jo topi mrenda. Por prapur më thonë, është e dyshim, sepse... Shtir me thonë sakt qoftë... Nuk mund, që thëmë që është gullë, në basë fotës, unë më thonë që topi të debatojme edhe ju, se unë e thashe edhe ju jeni dhe ata që mirëni me, me vitet tona. Shumë e vështirë si situat, në më dhonë shivet edhe duke dhe albitri. Këtë gol e ka pranu asistenti? Edhe albitri kam përshtypjen që nuk e kishte pozicionin e mirë. A, kam përshtypjen. Asistenti po mendoj. Asistenti e ka pranu golën kurse kryesori u konë një dëshim, por normal tash t'i kanë ato kuvje dhe... Shumë e vështirë, nuk kanë drejt me thonë... Se po të kishë një bindë dhe t'ashtë lirëshëm dhe mund, po e vështirë shumë. Shtirë është me thonë diçka. A? Këtu po duket pak më mirë. Qëre? Kur e fikson topi për tjerë, këtu është në vi. Vetëm qofë se kur është topi nëjë. Topi nëjë a ka kalu, se për kërë që ka ram vi 100%. Kur e kontrolon për tjerë. Kur e fikson topi për tjerë, duke që në vi është. Po topi nëjë, ja shikoni, këtë moment, a ka kalu perimetrin krejta jo? Nuk, nuk. Shumë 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 shumë. Dhe këtu pas komunikimi, sepse është marrë komunikim një kohë, cilë... pak ma e gjatë disa është marrë vendimi. Le të vazhdojnë filmin, le të vazhdojnë. Se ma mirë se në atë rast nuk shihet as kund. Këtu mund duket pak se është brenda në shtanajrë, por shumë e fështirë me e thonë. Pe këtyne pozicioneve këto topi kur të qohet lartë, do këtë që u shfutë më portë. Por nuk është pasaj, do të të dërsim rralë. Në kërë dhe të nërë, duke me qenë kamera drejt me shtyllë. Qarë ma, në mundë, se nërë nuk jene ekspert të që e fushës referimin në ma, duke që alë ansore e kompozicion e mirë. Apo jemi ka bumën. Momenti, jo, asistenti, ajte edhe ere e shofim, e shofim. Asistenti është në depozitja, është mirë. Për të pavën... Ndash me ditë, në që se është një metrë afer... Le të fretë dhe pas kushirë asistenti. Êshtë edhe ma mirë se mundet me pa. Mund të pas pengesë edhe pej shtyllës edhe pej këtë, edhe pej lojtare dhe pesë. Duhet ta përsëri vështirë në fundit. Edhe për atë, unë po them, prapë për kësi rase, është mirë se normal, pedim që edhe jam njerëzit kanë punu me vitet tona, me vënu një senzor aty, se shumë... Me senjalizu. Teknologjia animon shumë futbol. Shumë. Le të vazhdojmë filmi, të shojmë rastin tjetër. Le të vazhdojmë. Shkojmë të rasti 5. Është një pozitë e ngritën për pozitë, kjo është pozitë e regullës, ja për të shumë edhe pej... Do të të shgabim e asistentit. E bëjmë gabim e asistentit, është. Ja shikoj e ku është lojtari. Po, lojtari Drinjës shumë brenda, shumë poshtë. Gabim e asistentit. Rasti i gjashtë është kjo është pozitë jashtë loje, shifet lojtari, edhe jerë, shifet që është pozitë jashtë loje të dhënja topit. Kjo është pozita, është rasti i 7. Po? Edhe këtu është pozit e regullt. Do të të shkëtojnë nga me mështë. Këtheje? Ja shikoj këtë lojtari ku e manë këtë lojtari edhe jera. Banë, këtheje edhe jera. Te këtë planik prej anë ashtë. Këtu. Këtheje, këtheje. Edhe pak të pasimi, edhe pak. Edhe pak, edhe pak, edhe pak. Edhe pak të jepët pasimi. Është një rasti edhe këtu i dyshim, sepse lojtari me fanelt kuqe mbonë lojtarin e me fanelt katë. Këtu momentin e pranimit a e normal që është, por... Kër njësë topi, kër njësë topi, nuk është pozita. Letë vazhdojmë filmi. Pozita... Pe këti rastit, pe këti pozitë e shifët që është, por nuk është pozitë. Ashtë loja shikoj e tash. Edherë, këthe edhe e zhut, na vështë të edhe... Këtët gabimet asistentave në të dy antë. Pozitë të rritë. Këthe, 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 këthe edhe ndale topin të edhe dhonja topin. Të pasimin. Të pasimin, që. Këtu është lojtar, dy lojtarë të mbajnë lojtarin... I mohët mundësia mirë në shënimit. Mirë, të vazhdojnë në filmin. Nga bimi... Pozita rasti 9, është penaltia.
E akorduar për lapin edhe për lapin nga... Për lapin është tërheke me dorë, edhe normal, në të rast, edhe tërheke, po ka edhe dorë ashtë. Që me pas nuk u konkretizua, këto e në zitha rastet, apo jo? Edhe kartoni dytë i verdhë, normal për okay. Drinisën, ja shikone këtë kantor, kartoni. A vit edhe, është kartoni dytë i verdhë, që kjo është rasti, është tërheke me... A ishte i pari, kjo është i dyti pra. Kjo e dyti. Kartoni i dyti verdh. Dhe këto janë gjitha. Këto janë 10 raste. Atëherë do ta shohim tani kronikën nga përballa ndërmjet flamurtarit dhe Ballkanit. Flamurtari ndali edhe njëherë Ballkanin, këtëherë barazuan pa gola 0-0. Në minutën 19, baftiu gjuajti plogësht. Zhvilloi minuta 15, Dumani sprovoi rrugjin i cili pa problem intervenoi. Në pjesën e dytë, në minutën 48, baftiu i pasuksesshëm për ta mposhtur Nikën. Portieri Nika sprovohet përsëri në minutën e 55, këtëherë nga topalli. Prishtina si të rrezikua në minutën e 66, Kelmendi nuk ja doli ta mposhtë rrugjin. Rasti më të mirë në ndeshje lëshoi baftiu në minutën 81, kur nuk shënoi nga kjo pozitë për ta përmbyllur takimin pa gola flamurtari Ballkani 0-0. Rastet kontestuese nga kjo përballje? E kem 4 raste. Të shohim. Gjyqtar kryesor është Vula, asistent Kpuska, Kelmendi, i katërt ishte i Sufi. Rasti i parë është kartoni verdh. Ja, këtu duhet të thotë gjithmonë në rregullore shumë që ashpërsia është e lejume, kurse brutaliteti jo. Kjo ka qenë një nga mrapa, por nuk është për karton, kush është për kartonin e verë. Do të thotë vendimi i drejtë nuk është rast brutal, është ashpërsi, po ashpërsia në futboll lejohet. Do të thotë është vendimi i drejtë që është doni verë. Drejt në karton e verë. E këtu ka pas protesta të Ballkanit për pozicion jashtë loje. E, këtu të shikojmë tash pe le të vazhdon filmi, sepse ka kënde të tjera. Kënde tjetër. Le të kthehet pa pasimi. Ja, shiko. Lojtari i Ballkanit jet mirë të ballë. Aktivizohet pe pozitës jashtë loje. Këtu është momenti i pasimit. Do të thotë është më afër zonës së rrepsisë. Edhe pak, edhe pak. Edhe pak. Momenti, tash prapa. Lojtari është më edhe pak më prapa. Këtu është momenti i pasimit. Shikoni, shikoni atë gjashin me shkëshinë që është më përpara se. Diskutueshme. Është diskutueshme, po është ja, shikoni te via, vesh merrnu me vjen e 6 metra, 6 metra, po. 6 metra shifet që është më afër lojtari i Ballkanit sesa ja. Zakonisht to raste mirë edhe që kjo vi shumë absolutisht po. Le të vazhdojmë filmin tash të shohim raste tjetër. Rasti i tretë. Tu është ndalë me pozicion e shtojë e flamurtari. Pozicion e shtojë loje, për shikoni. Pra, për thome edhe këtu, le tjetë është një... Me këtë pamje. Një pamje, pe asaj pamje që e pam, shifët që është një pozicion e shtojë. Po kjo? Le të kthehet edhe njerë të plani i parë, nga ku është transmitu ndeshja? Këtu shihet më smiri. Ah, kthehet është, mirë. Këtu shihet më smiri. Le të vazhdojmë filmi. Do të thotë nuk ka pozicion ashtu. Pozicion e rregullt. Pozicion e rregullt. Gabim me asistentit. Gabim me asistentit. Do të ka raste të tjera? Jo. Atëherë këto janë gjitha, do të shohim në vijim kronikën nga përballa ndërmjet Dukagjinit dhe Ferronikelit. Dueli ndërmjet Dukagjinit dhe Ferronikelit të nxorri në pacilësinë dhe formën aktuale të skuadrave. Mysafirët kryen detyrën, importuan 3 pikë, ndërsa Nikoqirët humbën edhe një betejë për t'i shpëtuar vetëm ndonjë mrekulli në këtë rang të garave. Të parët rrezikuan Klinasit në minutën e dytë, Milica i gjuan troshupa në vend. Pjesa parë mbyllët edhe me një rast të vendasve në minutën 44, këtër Dushi sprovoi troshupën e sigurt. Përderisa në 45 minutët e para mysafirët me përvojë kontrolluan lojen, në të dytën u përqendruan për të shënuar gol. Këtë arriti në minutën e 49, kur Mevlan Zeka ndëshkoi gabimin e portierit Muaxhiri tu ndërjetën 1-0 për Ferronikelin. Pas golit të pasuar, Dukagjini rrezikoi në minutën e 55, Murej nga afërsia nuk ja doli të shënoi. 3 minuta më vonë përsëri Murej, këtë herë qelloi rrjetën e jashtëm të portës rivale.
Feronikeli në mundësi të mirë në minutën 72, Bojku i pasak nga lartësia. Në minutën 88, Da Silva vullosi rezultatin përfundimtar, dugajini Feronikeli 0-2. Do t'i kasumi, a ka raste diskutabile nga kjo ndeshje? Nuk kemi raste. Besnik, 4 skuadra me 4 pik dalim, luftë për titull të kampionit, tashmë janë të veçuara nga pjesa tjetër e ligës, si për shkon kjo ritëm, po ndrohen liderët, si e shep pjesën e luftës për titull të kampionit? Po thashe edhe fillimisht, do t'jetë shumë një luftë e fort, shumë paqartësi, ndeshje direkte, mendoj që do të kem rol shumë të rëndësishëm edhe do të kem përcaktuar se duke mos i harruar absolutisht Feronikën edhe Llapin, të skuadrat të cilat mund t'ja oprishin llogarit shumë lehtë njërës prej skuadrave e cila pretendon për me fitu titullin. Katër këto skuadra janë Nikoqirë të skuadrave që janë pjesën e fundit të tabelës. Drita për Ferizën, Prishtina, Dukagjinin, Ballkani 89 dhe Gjilani Vushtrin. Çfarë mund të sjellë kjo xhiro sa i përket kësaj pjese të tabelës? A mund të kemi ndonjë skuadër që do të ngjet sa? Po, realisht me shiqu favorit janë të katër skuadrat, pavarësisht skuadra e Ballkanit. Për këtyre katërve Ballkanit do ta ketë pak më vështirë pas parasysh se do të luajmë me të. Po ndoshta në aspektin psikologjik. Jo, po flas edhe në aspekt të përballjes me të 89-shën që mbase mund të konsiderohet skuadër kaq më e mirë se sa tre tjera që janë në fund. Po shiqo tash, në opinion me siguri se është një përshtypje ku skuadra e Ballkanit i ka humbë do të thotë 4 pikë të rëndësishme dhe mund të lejë asnjë përshtypje mirë, po unë mendoj që skuadra e Ballkanit pavarësisht ndeshjen me Flamurtarin nuk e ka. Normalisht që unë sa po e shoh nuk e ka atë energjinë, do të thotë nuk e ka atë qetësinë. Do të luajë për kup. Edhe normalisht do të luajë për kup mirë, po mendoj që prapë është favorit kundër Trepçës 89 sepse ka një skuadër të mirë, krijoi disa raste me Flamurtarin mirë, po e fatin dy tre situata e shpëtoi Flamurtarin që mos ta hupat ndeshje, ta fitoj Ballkani, mirë po unë prapë se prapë favoritëm që është Ballkani, do ta ketë një ndeshje të vështirë, me siguri do të jetë fokusi te kjo ndeshja kundër Feronikelit, sepse dihet rezultati i cili ka qenë ndeshjen e parë. Këto skuadra tjera, Drita, folëm, thamë që një skuadër e mirë, një skuadër e cila me merit për momentin është në krye të tabelës, Prishtina me një filozofi tjetër, me Armendin, një skuadër që në fazën e sulmit po ndërton sulme të rrjedhshme, po krijon shumë raste, gjë që nuk ka ndodhur përpara, po krijon shumë raste dhe po shënon gola. Mirë, po prapë po them që ndeshjet direkte do të tregojnë vlerën e çdo skuadre dhe normalisht edhe fatin nëse i përcjell, sepse do të jetë edhe fati ndoshta përcaktues në disa ndeshje ku çdo pikë është e vlefshme dhe skuadra e Gjilanit u rikthy. U rikthy pas një, nuk e kam po ndeshje mirë, po u rikthy pas një ndeshje kundër Trepçës 89 ku i hupi 2 pikë të rëndësishme mirë, po është një skuadër që ka individ mirë dhe shpresoj që do të jemi dëshmitar një kampionati ndoshta një kampionati më interesante pas luftës, gjithashtu edhe për luftën për mbijetesë skuadrat të cilat janë ato që kanë gjasa normalisht gjasa që të shpëtojnë nga do të jemi dëshmitarë edhe kjo personalisht mua më jep një kënaqësi sepse pej javës në javë pi presëndeshjet me padurim po të ishte situata ndryshe në renditje tabelare ku ishin ditë skuadrat se cilat do të jetë kampionë ose pozicionin dytë ose cilat do të vijë atëherë me të vërtetë se kishim dorë që vetëm të kaloj sa më shpejt dhe të përfundoj ky kampionat. Besoj edhe shpresoj që do të kënaqem me ndeshjet mira. Armend, disa vite në Prishtinë pa lojë të mirë, atëherë riktheve si trener, sidomos me lojën ofanzive. 7 vite pa titull, a do të kthesh edhe titullin? Po shpresojmë që këtë vit kam potencuar edhe në mediat elektronike që po shpresojmë që të jetë e treta vërteta, sepse 2 vite kemi humbur finalen e fundit. Kurse këtë vit gjithë fokusi jonë dhe tjetë jo vetëm këtë vit, po gjithmonë Prishtina ka luftuar për krejën e tabeles edhe këtë vit nuk bëmë përjashtim. Në këzëm fakte që jemi në dy gare dhe më thonë edhe në kupë dhe në kampionat jemi për momentin mirë, po shpesojnë që të kemi vazhdimësi. Normalisht e thashë që unë kam besim plot dhe më thonë edhe nga kryesia klubit edhe të litarët e mi, sepse me të vërtet kam një grup të litarëve jashtëzakonisht të mirë që janë djemë që dojnë, janë të rritur për fitore, janë të rritur për trofej, që që po shpresojmë që të kemi vërdimësin që e kemi tash, normalisht që e kam potencuar dhe shpresojmë që nuk mund të fitohen gjitha ndeshjet me rezultat të thellë, mirë po rëndësit në fund fundit kanë 3 pikët,
Shqe po shpresojmë që të kemi atë ego në po atë dëshirën për fitore dhe normalisht që po shpresojmë fund që të arrinë ne dhe mund të titulli kampion. Në vitin tënë të parë si lojtar, dhe vetëm për atë periudhë, dole kampion në Prishtinën dhe pas ta ike për të ndërtuar një karierë kozat mirë si lojtar. A mund të përcjell një fat të tillë si trener që në vitin e parë të marrësh titullin e kampionit, pas ta edhe në përmjet lidhjeve dhe menagerve dhe përbojës që kemë futbolin e Europian, a mund të ashojmë Armen Dalkun që do tjetë ndër trener të parë dhe troll që del nga futboli i Kosovës për të marrë drejtimin e klubeve në Evropë? Po synimi më është për momentin e Prishtinës sepse unë sa kam filluar domun këtë zënë trenerit normalisht. Po lojtar kur ke qenë vitin e parë sa po ke pas filluar? Nuk mund të pretendojmë një gjë të tillë, mirë, po normalisht që dëshira gjithë është që të provojmë diçka të re, mirë, po gjithë fokusim apo gjithë energjia ime është te klubi futbollistik Prishtina për momentin, sepse me të vërtetë të thash që po punojmë mjaft shumë jo vetëm për ekipin e parë, mirë, po punohet edhe ndritimin domun edhe të shkollës apo edhe te sektori i trive, sepse si që e keni po domthonë në shumë ndeshje të klubit futbollistik Prishtina kemi pas litor 3, kemi litor domthonë që kanë me 17 vjet kanë debutu për klubin futbollistik Prishtina, domthonë kemi 4 litor që këtë vit kanë debutu, presim edhe disa të tjerë domthonë që do ta kenë rastin që të luajnë sepse potencuam edhe më herë që do të ketë mjaft ndeshje ndeshjeve, kështu që po punojnë gjithë drejtimet dhe po shpresojmë që në fund do të jemi ne domthonë fitues të këtij kompeticioni dhe pastaj çka bën karriera si trajner. Se tash jesim bashkë pak edhe guximin në Armend në mënyrë të qendrim zyba i cili për ka rastin që të fillojnë ndeshjet edhe të luajë. Po minutash gjithas mirë. Një futbollist mjaft i mirë, i talentuar, edhe normalisht duke i dhënë rasti kështu, edhe normalisht që këtyre futbollistëve duhet të jepet rasti më gjatë. Në fund presim të shkapi tyre, sepse po ju dha rasti vetëm 20-30 minuta, atëherë do të jetë kanë më të shtirë në më shpreh. Të shprehen edhe të shprehen atë talentin e tyre që kanë. Mezani për nivet të gjysmë Kosova do tjetë edhe për 9-0 apo edhe për më gjatë. E di se tash akoma fokusi është te kampionati, fokusi është te kampionati si që dhe. Po mi se datë planet për karierë deri diku i parashtrani, i keni... Shiko, ne jemi të fokusuar 100% e kjo për të bërë mirë. Unë duaj që të bëjë jashtëzakonisht mirë me Gjilanin, duaj të arriti qka me Gjilanin, sepse normalisht Gjilani vajti ka qko dhe shpresoj që të arrim diçka. Të mirë, pjesa tjetër është sekundare për mua për momentin. Për momentin primare është që të bëjmë mirë, të vazhdojmë këtë eksperiencë, ta konkludojmë me dua të arrij diçka me Xhilanin, anë kupton që nëse nuk arrihet këtë edicion do të rifillon edicionin e ardhshëm për të arritur atë acionin me Xhilanin. Po nuk diskutohet që gjithçka kërkohet edhe për vazhdimsinë, asnjë diskutohet ajo pjesë. Po po mendoj për ju personalisht, sepse për klubin është e qartë. Pa diskutim, unë nuk kam probleme të tilla me klubin, kemi rënë dakord për gjithçka, problemi është që duhet të kemi rezultate, duhet puna jonë varet nga rezultatet. Mbas dy ndeshjeve, mbas dy fitoreve, gjithçka duket lule dhe gjithçka, mbas dy ndeshjeve të tjera negative. Papitore, do flasim për e kupton, kështu që nuk mund të bëjmë këto gjëra. Ne e dim vetë punën tonë, dim se si janë gjërat, jo vetëm në Kosovë, në Shqipëri, kudo. Kështu që shpresoj dhe nuk po mendojmë atë pjesë, po mendoj vetëm pjesën që të bëjmë mirë, të arrijë objektivin që kam për këtë vit dhe pastaj gjithçka është e qartë. Atëherë unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tonë të sëmtëm. Unë kisha falendëruar dy trenerat që kanë qenë me të vërtetë shumë korrekt te deklaratat e tyre. Por kohë më gjatë, edhe jo vetëm sonte. Faleminderit shumë edhe për ftesën, dua ne ta sqaroj opinionin për punën e dritës, mos të kesh kuptuar në gjë sepse nuk është. Po besoj diskutimi i hapur, diskutimi i hapur, se e fash domon çfarë është edhe kundër Prishtinës. Absolutisht. Gjë e tillë domon duhet të jemi korrekt apo duhet të jemi. Absolutisht, nuk besoj se dikush e kesh kuptuar. Do të vazhdojmë rjedhën e emisionit, do të shohim në tabelë fillimisht çiftet e xhiros së 25 të Superligës për katërt ndeshjeve që zhvillohen në fundjavë. Atëherë xhiron 25 përballen Drenica Flamurtari, pastaj Ballkani 9 Drita Ferizaj, Gjiliani Vushtria, Prishtina Dukagjini dhe Feronikeli Llapi. Rënditja e gola shënuesve pas 24 xhirove, kryesan Arb Mana i Trepçes 89 me 12 gola, pasojmë Blend Baftiu i Ballkanit me 11, Kastrio Tregja e Dritës me 10, sa ka dhe fiton Hajdari i Gjilanit, Haxhi Musa e Dritës ka 9, Ahmet Januzi i Prishtinës ka 9, Gerhard Progni i Gjilanit ka 9, Tomislav Bushiç po ashtu i Gjilanit ka 8 dhe Alban Shillova i Drenicës ka 7 gola.
Kalojmë tani te handbolli, u zhvilluan në weekend ndeshjet e play-offit në të dyja konkurrencat, sindër meshkuj ashtu edhe femra. Tek meshkujt Befasi humbja e Prishtinës në shtëpinë nga Trepça me rezultat 23-31, kurse Besa Famgas ashtu siç edhe pritej Mundi Kastriotin 41-28, do të shohim kronikën nga përballa ndërmjet Prishtinës dhe Trepças. Prishtina humbi dhe Trepça fitoi në duelin e parë të gjysmëfinales së play-offit të Superligës së Kosovës në hembol për meshkuj. Befasia ndodhi kur minatorët binçën poshtën Prishtinën vendase me rezultat 31-23. Para fillimit të ndeshës Prishtina llogaritej i favorite pa diskutueshme, bazuar në renditjen në tabelë e dyta gjatë pjesës së rregullt të kampionatit, formës së dëshmuar për gjatë edicionit. Përballë kishte kundështarin i cili para fillimit të kampionatit kishte shumë vështërsi organizative. Në këtë përballje fitoi angazhimin dhe seriozitetin në lojë përballë indolencës së tepruar të kryqytetasve. Aksionet e Mitrovicasve ishin të ndërtuara mirë, të shpejta dhe efikase, ndërsa Nikoqirët me vështërsi vinin në situata të mira shënimi dhe me shumë gabime gati në çdo repart. Pjesa e parë përfundoi me 3 gola dallim për mysafirët 15-12, të cilët ranë pak nga tempi në finish të kësaj periudhe, kur pritej që në pjesën e dytë Prishtina të kthehet në lojë. Përkundërzi vazhdimi takoi Trepçës, e cila me shumë kujdes dhe përqendrim krijonte përsi deri tek epilogu përfundimtar Prishtina-Trepça 23-31. Në radhët e skuadrës vendase me efikasitet ushqua kapiteni Beshiri me 9 gola të shënuara, ndërsa të Trepça u veçuan Klinaku me 9 dhe Magjeraj me 8 gola të shënuara. Takimi i kthimit do të zhvillohet me datë 17 të këtij muaji në Mitrovicë. Skuadrat të cilët prej dy ndeshjeve arrin rezultat më të favorshëm do të kualifikohen për finale. Ky rregull vlen edhe për konkurrencën e femrave. Tek femrat Feriza e Vushtria 24-27, Prishtina Istogu 12-43, duhet përmendur faktin që Prishtina luajti me handbolliste kadete nga se handbolliste dhe ekipit të parë e bojkotuan në ndeshjen dhe kësisoj është ky rezultat shumë i lartë. Do të shohim kronikat nga të dyja këto përballje në konkurrencën e femrave. Përballja ndërmjet Ferizajt e Vushtrisë ishte ndeshja e vetme e play-offit në të dyja gjinit, në të cilën pati goxha rivalitet dhe paqartësi sa i përket fituesit, kurse në fund triumfuan handbollistët e Vushtrisë, që kësaj u afruan dukshëm të plasmanin në finale. Që nga fillimi i takimit u pasë do të kemi lojë me rezultat të ngushtë e pashkëputje, nga se të dyja skuadrat qëllimin e vetëm e kishin fitoren, duke luajtur pa kompromis. Vendaset rezistuan shumë mirë në periudhën e parë, duke luajtur fort në mbrojtje, por edhe duke përfituar nga gabimet e shumta të handbollistëve të Vushtrisë në sulm. Kësaj pas pjesës së parë rezultati ishte 11-10 në të mirë të Ferizajt. Sidoqoftë si të jetë në periudhën e dytë të lojës, të dyja ekipet ishin goxha më ofanzive dhe dukshëm më të sakta në realizimin e sulmeve të tyre. Në këtë aspekt të lojës, duket se më të përgatitura ishin handbollistët e skuadrës mysafire, që u shpërthyen në këtë periudhë duke shënuar hiç më pak se 17 gola. Në anën tjetër, handbollistët e Ferizajt në 30 minutat e dytë shënuan 12 herë dhe kësaj mysafirët arritën fitore me rezultat 23-27. Duke bërë hap të madh drejt plasmanit në finale, pas ndeshjes së dytë dhe përfundimtare që zhvillohet në mesjavë në Vushtri. Ndeshja pare gjysmëfinales së play-offit të Superligës së Kosovës në hembol për femra ndërmjet Prishtinës dhe Istogut përfundoi me fitore mbindëse të mysafirëve me rezultatin 43-12. Ky takim pritet të jetë finale para finales, por doli e kundërta. Problemet financiare dhe mosmarrveshjet ndërmjet kryesisë dhe ekipës rezultuan pengesa të dëmshme të cilat u reflektuan në lojën e epilogun përfundimtar. Kadetet e Prishtinës përkundër vullnetit të madh nuk paten as forcë as cilësi për të qenë rivale të denjë me kundërshtarin. Dallimi u bë që në fillim ku mysafirët diktonin ritmin e lojës dhe shtonin në përsin nga minuta në minutë. Pjesa e parë përmbyllët me 15 gola diferencë 23-8 për të paralajmëruar debaklin e skuadrës nikoqire. Vazhdimi i lojës nuk ndryshoi, përkundërzi hembolliset me përvojë të Istogut në mënyrë rutinore përfundonin në aksionet për të arritur deri te fitoria lehtë 43-12. Me këtë fitore Istogu ka prekur finalen, ndërsa Prishtina si mbetet që t'i rregulloj punët e saj të brendshme, të cilët janë parakush për arritjen e objektiva që i kanë. Në radhët e kryqytetasëve me efikasitet veçuan Shala, Berisha dhe Kurtishi me 3 gola, ndërsa tek skuadra fituese me lojë të mirë dhe efikase si Rëndom Ujkiç me 8 gola dhe Rugova halitim nga 5, ndeshja kthimin zhvillohet në pejtë të martën e ardhshme.
Tani do të flasim për boksin, në fakt do të ndjekim një bisedë të kolegut Tomor Grabovci me sekretarin e Federatës së Boksit të Kosovës, Tatev Demollin. Zotë Demolli, ka ditët e fundit të aktivitetet e shtuarët e Federatës së Boksit Kosovës, përgatitjet e boksierëve tanë në Brezovicë, më pas rikthimi i boksit pas pauzës tremujore për shkak të pandemisë së koronavirusit. Me pak fjalë, cilë është gjendja aktuale e boksit Kosovës? Po ne në mbledhjen e fundit të bordit e kemi marrë vendim që Federata e Boksit, i klubet e boksit të fillojnë nga 1 qershori stërvitjet në palestra dhe natyrë, dhe kjo veç ka filluar, kurse për reputacion e kombëtarës e Kosovës, bokserët më të mirë senior, po ashtu juniorët, kadet dhe bokserët femnat që do të jenë në reputacion të Kosovës, të bën përgatitjet 2 javore ose 3, varet prej kushteve financiare, dhe këto përgatitje të bën në bazike të cilat zhvillohen në vendet me lartësi mbidetare 1200-1700 metra. Dhe tani me fazën e parë me senior këmë filluar nga 7 qershori, momentalit jenë 8 boksierë në përgatitje me selektorin Shqipkin Bugjeci në Brezovicë, dhe kemi vizituar 2 herë, kemi qenë në vizitë me të shqyqojmë ajnë duke i kushtuar si mbas regullave të përmbajrë regullave nga Ministria Shëndetësisë dhe Instituti Shëndetësor, dhe besoj që çdo gjë ishte në rregull dhe kemi dërguar vetëm 8 bokser për arsye se të kenë edhe sa më pak grumbullim mes tyre, dhe çdo gjë është duke shkuar në rregull. Besoj që pas këtyre do të shkojnë grupi i dytë në përgatitje juniorët dhe të rinj 17-18 vjeçar, të cilët edhe disa prej tyre do të marrin pjesë në kampionat botënor në Andorë, që është në Poloni, dhe pas tyre dhe do të shkojnë edhe vajzat, po vajzat besoj që do të shkojnë tonën në Preval, po ashtu në përgatitje, se selektori i femrës do të përcaktoj boksierët të marrin pjesë në këto përgatitje, dhe tani veç kemi filluar dhe na presin vetëm garat në vim. Do të cekim se garat do të fillojnë së pari me turnirin Lan Imani, i cili ka qenë i paraport të zhvillohet në fund të muaj qershor, por për shkak të problemeve të nxënësve të cilët janë në provime pranuese, ne do të shtym këtë turnir dhe kemi vendosur se me 4 është provimi pranues i nxënësve, dhe pas këtë 4 do të mund fundjava e parë do të marrë turniri Lan Imani. Fundjava e parë e korrigut. Po. Thatë që kanë shkuar në përgatitje boksierët tanë këtër në Brezovicë, seniorët më pas, kanë me pas dhe grupe tjera që do të shkojnë atje në përgatitje. Cilat jenë garat ndërkombëtare të cilat ju i keni veçuar, në cilat boksierët tanë do të prezentohen dhe po përgatitën për to? Po ne e kemi thënë dhe më parë që nga Federata botënore kemi marrë garën e madhe botënore për kampionati botënor që mahet në Poloni, në muajin nëntor, kurse nga Evropa presim me 20 qershor, në kanë thonë që do të dërgojnë kandidatin e ri të garave, dhe pas 20 qershorit edhe do të përkushtojmë edhe garave vendore në Kosovë dhe do të bëjmë kalendarin e ri për 2020-ën dhe do të vazhdojmë si mas ati kalendari. Do të ndëmogi, cilë është gjendja aktuale e klubeve pas fazës, pauzës, tremujoshe për shkak të pandemisë? Kanë filluar klubet stërvisin dhe cilat është gjendja aktuale e tyre momentalisht? Po, dy muaj gjysë pauz, do me thonë për boksin është shumë, dhe boksierët bin nga forma të cilë e kanë pasë para muajt mars, dhe për ata që edhe kemi po këto grumbullime të boksierëve cilësor, që të fillin dhe, si që dim, në vende malore, në 1200-1700 metra, këtu edhe bëhat mushën akumulatori i forcës, për këtë arsye dhe kipi dërgojmë që të janisim nga zero, dhe pas atëj të zhvillojnë stërvitje në përklube dhe të sa për tyre të shkërinë në përgatitje para garave, ndërkombëtare, se të mos, e besoj që do të mrena mujt do të vinë në formë dhe të jetë gashëm për garat si vendore, ashtu dhe ndërkombëtare. Për garave vendore, keni planifikuar që klubet të mledhen të bëtë në një formë turniri për të rikëthyrë për faktin së thatë që në pikpyqë është formatyre pas pauzës? Po, aty është problemi që ne e Ministria pa të sekur si do të donë 5 milion për Ministria dhe për Kulturë
dhe ni, po, por kjo ishte, është ka qenë, po më doket vetëm bised, e jo në kështë kërgjo realitet, se ne e interesu që, ose një mojnë federatën, me një shumë të këtyre mjetëve, ne kemi para por, doshta, e ministria do të në lejoj që edhe klubet të ndimojnë sa do pak, për arsy se 2 muaj gjysë klubet të rejenë gjende jo të mirë, edhe financiare, edhe si në mos ka fillu veç përgatitjet dhe jo nevojitet një ndim nga federata, nga ministria. Të gjithë, jo vetëm boksit, po të gjitha bëne që gjitha klubet sportive. Dhe, si që cekëm klubet ka filluar me stërvitet dan nga dan, dhe besoj që do t'jenë kashë për gara të cilat kanë qenë në muaj në prill, si do mos Peja, Gjakoj kanë turniret në kalendarin e gara kanë pas këto muaj, por besoj që kanë shtyrë dhe do të mojnë në muajnë korrik, gusht, shtator dhe do të paraqesin se cili klub turniret të cilat ka para po të imboj këtë vit. Vëllëdëmovi, në momentin në kur po flasim, jemi ende në fazën e pandemisë. Sa kanë mundur klubet që ti respektojnë protokollet mjekësore? Dezinfektimi i sallave, më pas mbajtja e distancës dhe gjërat e tjera. Po ne secili klub ja kemi dërguar vendimin nga federata, nga komiteti olimpik, po dhe ashtu nga ministria. Dhe aty qartë e shkruan si do të fillojnë përgatitjet. Secili sot do të, siç e cek do të dezinfektohet, pastaj bokserët të kenë 1 metër, 1 metër e gjysë distancë mes tyre. Dhe tash ti besoj që kjo për boks nuk është problem se boksi është sport individual, dhe vetëm në vend të jenë 20 boksier një stërvitje, atër do t'jenë 5-10 boksier, jo më shumë, dhe të ndonë në grupe. Një grupë të rështoj një orar, të tre grupë të orar, që t'jenë sa më pak boksier pranishëm në palestë. Kurse në natyrë, mund t'jenë edhe më shumë se 10 boksier, përse se natyre mund të mojnë distancën dhe pak kurva problemi. Dhe është sukses që asë një sportist, për një asë një boksier dhe me në tani nuk ka që e infektuar nga dhe besoj që do të vazhdojmë këtë shëndetësia në boks do tjetë në nivellin e duhur. Vëllëdëmovi, e thatë që keni vizituar boksierët në Brazovicë, keni pas kontakti ju si federat me klube për qikuar hapat të para që i kanë marrë klubet për rikëthim në stëmbitje? Po ne me të cilat, dhe gjitha klubet jemi kontakt, e tani isham më sa vjetë nga klubi Mitrovica dhe kemi shpërndarë edhe nga 8 mos ka se cilë klub për asus 200 mos sa mbrojtë që nga kam dërguar nga IBA, do shta dikunja i vetë që di aqë pak kam dërgu, po pak shumë, i ka rëmën edhe IBA-s fitatës pëtëndore që i egziston Kosova, dhe do të fanderojmë edhe IBA-s për atë moska që ka dërguar, dhe do të ndojmë nga se cilë klub këtu moska mbrojtëse, sa do pak të ndimujmë dhe ndojmë ndim me gjithë sandë. Në pjesën përfundimtare të emisionit do të flasim për sportin universitar. Në fakt, Federata Sportit Universitar e Kosovës ka nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi me Federatën Shqiptare të Sportit Universitar. Në Durrës, marrëveshja u nënshkrua nga kryetaret respektive të dy federatave, Besnik Veliu, kryetari Federatës së Sportit Universitar të Shqipërisë dhe kryetari Federatës së Sportit Universitar të Kosovës, Musa Selimi. Sipas kësaj marrëveshje, federatat do të bashkëpunojnë për organizimin e veprimtarive të përbashkëta sportive e studentore të arsimit të lartë brenda territorit të Republikës së Shqipërisë dhe të Republikës së Kosovës, e me vëmendje të veçantë do të ketë organizimi i kampionateve kombëtare universitare, por edhe i një kampionatit të përbashkët pra universitar. Të dyja palët u zotuan për të përfaqësuar denjësisht sportin universitar në të dyja vendet dhe për të marrë pjesë edhe në garat e shoqatës europiane të sportit universitar e USA. Prandaj, unë ju falenderoj për vëmendje dhe lëm shoqërinë dhe emisionet tona të radhës, kurse ju vazhdoni të përcjellni programet e radio televizionit 21. Natën e mirë dhe mirë mbetshit.